Mirë mbrëma, e dini që muzika ju ndryshon jo vetëm mendjen, por edhe trupin, fizik. Ndiqeni këtë material, thjesht për informacion, çështje diturie, dhe do të dëshiroja që kush nuk e ka bërë ende t'i bëj like faqes, shihemi sërish. Faleminderit. Para disa viteve, aty nga vitet pas viteve 1929, mos gaboj, një mjek gjerman i quajtur Berger zbuloi disa valë të trurit. Ai zbuloi valët alfa, ose valën alfa. Që janë valët alfa, ose që është alfa? Janë 4 valë të ndryshme të trurit, por unë do flas vetëm për një, që është ajo, le të themi më kryesorja, të gjitha janë të kryesore, por është e rëndësishme sepse vala alfa që fillon nga 8 deri në 13 Hz është tepër e rëndësishme për ndërgjegjësimin e njeriut, pra për të futur në kontakt me një botë tjetër, si mund të quhet. Dhe me fjalë sepse hap dyert, hap dritaret e një bote tjetër. Dhe nëse mbani mend në emisionin Enigma, thoshja shpesh, 8 Hz maksimumi perceptimit të njeriut. Nëse mbani mend, ose shikoni disa video të Enigmës, dhe e thoshja shpesh herë. Dhe tashmë është zbuluar, pra kohët e fundit, është zbuluar që muzika ndryshon njeriu, ndryshon qelizën, pra ne duke e dëgjuar, duke dëgjuar një muzikë, ju ndryshon statusin. Pra statusin jo vetëm emotiv, por edhe trurin. Sepse me anë të frekuencave, se çdo gjë është frekuencë, çdo gjë është vibrim. Dhe unë do t'ju them, për shembull, kush është kënga që ju pëlqen më shumë, ose kush janë ato këngë ose ato melodi që ju pëlqejnë më shumë, se ndoshta nuk është një. Dhe pyetja tjetër. Cila është ajo këngë që ju bën për të qarë? Do t'ju lutesha ta shkruani, se është bukur. Dhe cila është ajo këngë që ju bën të ndjeni të lumtur, pra t'jeni plot? Padyshim i dini këto dhe do dëshiroja që t'i shkruani. Unë do t'ju them pjesën time. Për shembull, mua disa këngë më vazhdojnë akoma të më bëjnë për të qarë. Sinqerisht them. Për shembull, dëgjoj këngë të gjitha, le themi shteteve, sepse më pëlqejnë këngët italiane, më pëlqejnë këngët greke, më pëlqejnë këngët shqiptare, më pëlqejnë këngët arabe, më pëlqejnë këngët amerikane, pra më pëlqejnë çdo këngë më pëlqen. Mirpo disa prej tyre më bën për të qartë. Për shembull, kam derdhur lot kur kam dëgjuar për herë të parë këngën e Beatlesave, isha i vogël, kam qenë i ri, nuk mbaj mend sa vjeç kam qenë, por kur ajo Go Home Joe, që i thoshte që bën këngën e John Lennonit, sepse John Lennon ishte shkëputur nga grupi dhe i këndonin shokët. Ktheu i thoshin, ktheu në shtëpi, ktheu tek ne, me një fjalë. Ajo këngë më ka pëlqyer shumë. Dhe një këngë tjetër që më ka bërë gjithmonë për të qarë është një këngë greke. Dhe kurse një këngë që më bën, me një fjalë, të lumtur, është këngë, ka shumë, por për shembull, më bëjnë këngët blues, kryesisht, blues amerikanet blues walking. Pra, ka disa këngë që më bëjnë të lumtur, ose disa këngë shqiptare, për shembull, ka disa këngë shqiptare që më mallëngjejnë shumë, për shembull këngët labe, më mallëngjejnë. Ose ka disa këngë shqiptare, këngë dasmash, që më fusin në një botë tjetër. Pra, pse po e them këtë? Ju ngacmova tani, sepse secili ka një shije ndryshe nga tjetri. Dhe duhet të dini që janë pikërisht këto melodi, pra këto forma, melodie, sepse janë vibrime, që ndryshojnë statusin emotiv tonin. Por nuk është se ndryshojnë, si që thash, vetëm statusin emotiv. Ndryshojnë qelizat tona, ndryshojnë mendimin, bile ndryshon edhe trupi.
Tani mendimin pse? E para, që është më e rëndësishmja. E para është melodia. Ajo melodi përcakton atë, nuk mund të zvendësohet me asgjë tjetër. Dhe ti brenda teje ndryshon çdo gjë, sepse ti kur dëgjon atë të malligjen, kur dëgjon atë bën kënaqesh, kur dëgjon atë këndon, kur dëgjon atë qan, kur dëgjon atë qesh, çfarë do të këngë qoftë ajo. Dhe ajo të ndryshon qelizat, të ndryshon statusin emotiv. Por ka një diçka tjetër. Fjalët, që është pika 2. Fjalët që gjenden nëpër muzikë, pra nëpër këngë, të ndryshojnë mendimin. Dhe jo vetëm mendimin, por të ndryshon jetën tënde. Sepse ti ato këngë, pa e kuptuar, ti i lidh me njëra tjetrën, ato frazë, pra ato fjalë që thot te kënga, dhe ti ndonjëherë i përdor pa e kuptuar. I përdor edhe si fjalë, por edhe i përdor edhe vetvetiu, sepse i ka truri. Me një fjalë ti nuk e kupton, por i ka truri. Shpesh edhe i kupton, por i ka truri. Për shembull, është e njëjta gjë kur kemi edhe disa momente raptus, që janë ato momentet që na errësojnë ose na bëjnë që të acarrohemi. Dhe ato momente, për shembull, janë të lidhura me disa fragmente të jetës që kemi bërë. Sepse njeriu, të flasim ashtu siç duhet, edhe psikologët edhe shkencëtarët e thonë që njeriu e ndërton memorien e tij njësoj si një kështjell, pra tull pas tulle ose gur pas guri. Dhe çfarë kemi kaluar, sepse ato që kemi kaluar janë bazat ose themelet e kujtesës sonë, çfarë kemi kaluar, ato i përcjellim edhe gjatë jetës sonë. Dhe ato ndërtojnë, sepse janë themelet, ato ndërtojnë pjesën tjetër të kalas. Kështu që secili nga ne ka një ndryshim nga ato këngë, pra këngët sjellin ndryshim dhe ndryshimi sjell modifikim në qelizat tona. Unë do të tregoj një fakt të çuditshëm që ka ndodhur para disa viteve. Isha duke parë një festival të Michael Jacksonit. Dhe një vajzë e re, rastësisht u gjet në Amerikë. Ishte nga Argentina. Dhe kjo vajzë ishte 18-20 vjeçe, ka qenë atë kohë. Është një nga momentet që Michael Jackson, ajo qanë, qofse keni vënë re, është një video e famshme, ajo qanë mes publikut, shkon dikush dhe e merr, i thot hajde këtu, thot e merr një nga asistentët e Michael Jacksonit dhe e çon në pod. Dhe aty, sipër në teatër, ajo e përqafon dhe nuk e lë derisa dal nga dal, pastaj ai këndon edhe këngën bashkë me të. Merrini me mend. Nga ajo ditë i ndryshoi jeta totalisht kësaj vajze. Totalisht i ndryshoi jeta. Pse? Atëre pikë së pari, siç ju thash, është dashuria që ti ke për një këngë. Pastaj dhe për njeriu, dhe pastaj dhe për fjalët që gjenden brenda, pra kënga është muzika, melodia në radhë të parë, është njeriu në radhë të dytë dhe fjalët pastaj që janë brenda. Ose ama sjelltas fjalët dhe pastaj njeriu. Por të treja këto vënë në nivel. Pse? Për shembull, kjo vajza, një vajzë nga Argentina, ajo u kthye sërish, se ishte studente, u kthye sërish në Argentinë, nuk ndenjë në Amerikë. Me një fjalë, më falni, ishte festivali, më duket se ishte në Argentinë. Unë nuk e mbaj më të mirë, por sidoqoftë, ajo ishte studente. Dhe nga ai moment që ndodhi ky fakti, për arsye qoftë edhe të njerëzve që pa, sepse bëu shumë e famshme, me fjalë ai fragment bëri dhe intervista atëherë dhe të tjerë në atë kohë. Por ajo u bë një doktoresh, sepse e kam vënë re, lexova më vonë që ajo është bërë një doktoresh. Dhe në intervistin që ajo ka bërë, ka thënë një fjalë tepër të rëndësishme. Fjalë për fjalë, ka thënë: ajo melodi më kishte hyrë në çdo qelizë të trupit dhe unë nuk mund të
mos shkoja tek një festival i Michael Jacksonit. Bëra të pamundurën që të shkoja atje dhe u luta me shpirt që të gjeja një bilet. Dhe e kam paguar atë bileta sa më duheshin 3 muaj punë. Dhe kur shkova, dëgjova atë muzikë që unë ndaj merdhen ato të qara, thoshte. Dhe ajo muzikë dhe ai njeri që ishte aty pranë meje dhe unë nuk mund ta kapja, ta prekja dot, më bën që unë të ulëria dhe të thoshja, sepse au ulërinte, Michael. Mirë po, nga momenti që ajo bërtiti, e morën dhe e quan në pod. Dhe fytyra e saj dhe ai gjest që bërën stafi i Michael Jackson, e ktheu atë në një ikon, atë vajzë. Dhe kështu që duke kthyer në një ikon, të gjithë njerëzit rreth saj, pra edhe profesorët, edhe shokët e gjithë, e pan me një sy tjetër, jo si më përpara, siç e tha dhe ajo. Nuk bëra asgjë, tha, asgjë. Unë isha gjithmonë ajo që ishte më përpara, ishte edhe më pas. Por rrjeti mes saj, pra në rreth saj, bëri që ajo të ndryshonte jetën dhe u bë doktoresh. Do thoni ju, po mirë, ne çfarë të bëjmë, takojmë një njeri dhe të bëjmë dhe ne të fa, s'ka lidhje kjo. Unë po flas me fjalë se si mund të ndryshoj jeta e njeriut, qoftë edhe me një fjalë, qoftë edhe me një këngë, qoftë edhe me një njeri që e ka kënduar. Pra ndryshon. Me këtë doja t'ju thosha që këngët, pra kënga në vetvete ndryshon dhe është pikërisht ajo që ta mbyll prap me atë mjekun gjerman të 8 Hz që ju thash, që është zbuluar që pikërisht frekuencat hynë në këtë val, pra në valët 8 deri në 13 Hz. Por prisni, sepse disa e kanë lexuar dhe e thon mekanikisht, me fjalë diçka që e thon, unë lexova mirë artikullin dhe duhet jemi qartë. Atëre, është dëshira për atë melodi dhe për atë njeri dhe për ato fjalë që hynë në këtë frekuencë, pra në 8 Hz. Ndryshe, në qoftë se është e acarruar muzika dhe shkon tej 13 Hz ose është nën 8 Hz, nuk ka efekt. Pra nuk ka efekt në trupin tënd, nuk ka efekt në atë që do bësh dhe në të gjithë ata që janë përreth teje, pra në ecuri. Kështu që ti kur e do me gjithë shpirt e dashuron marrëzisht atë pjesë, ajo futet pikërisht në atë val, pra në valën alfa, në frekuencën alfa 8 deri në 13 Hz. Dhe të marrim mend që 8 deri në 13 Hz janë edhe valët ose frekuencat sipër korres së tokës, ose ato që gjenden edhe brenda piramidave, pra valët që gjenden edhe brenda piramidave. Ja u them që t'jeni të informuar. Kështu që do pres komentet tuaja, çfarë këngësh ju bëjnë që të qani, çfarë këngë ju bën që të qeshni dhe çfarë këngë ju bën që të jeni të lumtur. Do dëshiroja. Unë ja u thash ato të mia, kështu që pres komentet tuaja. Dakor? Hajde, natën e mirë, gjumë të ëmbël, ju përqafoj të gjithë. Faleminderit që jemi për bashkë, respekte. Faleminderit dhe shpërndajeni këto video, u thoni miqve dhe shokëve që të lidhen me ne, që të informojmë gjithmonë më shumë. Ju përqafoj.